administratën kam kërkuar një gjë të tillë. Edhe nikosisht nëse për herë të tretë mbrana 4 vjetëve emruani ministër i shëndetësisë është shumë legjitime pyetja, a i keni seriozisht investimet në sektorin publik, pas parasysh që në këto pauzat nërmjet punve në qeveri, keni punu në sektor privat shëndetësor edhe ju? Shiko, është pak paradoksale se tash bilenimik e imi në tregoj që unë është hera tre që po visi ministri i shëndetësis, edhe në disa raste po më thrasin si veteran, mirë po unë kisha qëndruar më spaktu nga gjithë ministra tjerë në zyre në ministri i shëndetësis. Dy mandatet e para kanë qenë mandatet të cilat tregova dhe maherët si kanë qenë komplet të fokusuar në pandemi, sepse gjithë funksionimi shtetit ka qenë i përqendruar dhe syt nga pandemia. Sa i përket angazhimit në sektorin privat gjatësaj periudhe, si nuk kam qenë në ministri, lartë unë jam mjek. Unë s'kam profesion tjetër, kisha pas qef ndoshtë atë jem edhe inxinjer, nuk jam. Kisha pas qef ndoshtë atë jem edhe një profesion, ku e di unë. Prap nuk jam, kështu që se ku angazhohem unë si profesionist, natyresht ka të lidhje me profesionin tim. Jo me diçka tjetër, unë nuk kam qenë si përmars asë njëherë në jetën time, unë nuk kam qenë pronar asë njëherë në jetën time, nuk kam qenë drejtor asë njëherë në jetën time, do me thënë, unë kam qenë si profesionist në sektorin privat, mendoj e kam dhe në kontributin tem kredibil në një institucion kredibil. Edhe duke qenë në të dyja anët, kushtimisht thënë, a mundet dikush në ministri sot a e din qka sakt ofrohet në institucione publike, shëndetësore dhe qka sakt ofrohet në institucione private, në mënyrë që kur të shkon një pacient dhe i thuhet e kjo bëhet veç privat, a i me e pos dikun dika një list që me e dit qka ofrohet në spitalin që e konë në qytet vetin ose në QKU. Po kjo është ajo që e thash përgjegja realisht kësaj pyetje dhe në pyetjen paraprake lartë, prandaj kam kërkuar që të bëhet listimi i gjitha këtyre shërbimeve. Me të drejtë, njëri nga deputetët që është edhe mjek para disa ditësh më tha, përbes është të merë tha qysh nuk dijen këto listë. I tregova natyrisht që kam kërkuar këto, dhe natyrisht kur të vinë këto lista, që do vinë shpejt, edhe kur do bëhet kostimi se me sa kosto investim ne parandalojmë qytetarët të ikin nga sistemi publik, është shumë e lehtë. A di që mu tha në klinikën e kardiologjisë nga një kardiolog invaziv, për cilin kam respekt shumë, tregoj që për 1 milion euro investime në kardiologjin invazive bën 10 milion euro shërbime. Do me thënë, me 1 milion euro investime që i bën qeveria në kardiologjin invazive, po mos të shimë bërë atë, qytetarë do të kishin shpenzuar 10 milion në klinikat private ose në shtetet si Macedonia, Turqia, por besa jo vetëm, edhe në shtetet tjera. Tjetra që ka është ajo, njësoj do të kërkoj shpejt edhe një takim edhe me institucionet, me shoqatën e spitaleve private, ku natyrisht edhe ato në Ministrinë e Shëndetësisë do të dërgojnë listat të cilat ata i përfundojnë si intervenime së bashku edhe me çmimorët, që mos të ketë pastaj qoftë a spekulim në çmimet të cilat shpeshherë qytetarit i ndëgjojmë se për një person është çmimi kaq në një institucion privat, për një qytetar është kaq. Ideja është që të rregullohet komplet sistemi si sistem, jo në mënyrë parciale, sepse sistemi shëndetësor, po ju qasë në mënyrë parciale,